Pamjeturënda, që po ndodh mjekve në Kinë? Kina po përballet me një emergjencë kombëtare si pasojë e virusit vdekjeprurës që ka goditur vendin dhe që po përhapet nëpër botë. Epiqendra e koronavirusit është Wuhani, ndërsa heronjt e kësaj historie janë mjekët. Ata janë ndarë nga familjet e tyre dhe po u shërben 24 orë të infektuarve. Në media po qarkullojnë disa foto ku tregohet se si e ka tjetërsuar fytyrën e tyre maska mbrojtëse. Numri i rasteve të koronavirusit në Kinë arriti 24.324 persona. Brenda 24 orëve të fundit u regjistruan 3.887 të infektuar të rinj, ndërsa numri